Emisioni Mirazh vjen edhe këtë premte me përplot materiale. Ekskluzive, dasma e futbolistit Florent Hadexhonaj me Dorinën. Me nxirr përpres se me fillu dasma. Tash pëni që po vinë emocionet shumë ma shumë. Sheila tregon për herë të parë sa ka pasur diçka me saj dhe Kledit. Këtë po e them ekskluzivisht këtu për ju. As këtë javë nuk mungoj mendimet e qytetarëve në rubrikën Vox Pop. Robert Berisha përgjigjet në pyetjet e rubrikës Këtë Gjedhë. Dere sa kom që të shnetë me të dyja. Të gjitha këto i kuptonit të premtën pre orës 18:10 në ekranin e televizionit të shtatë.